Përzgjedhja e pjesëmarrësve në festival po vazhdon të jetë më e vështirë viteve që po vijnë apo shkon e lehtësohet? Ka shumë artistë po në botë. Çështja e seleksionimit dhe ftesave, domethënë, është delikate sepse unë tentoj vërtet të balansoj, edhe si vjet kemi shumë atë për gjinitë femrore, sepse kemi marrë ndonjëherë vretje. Ku janë keni kaq shumë gjini maskullore si vjet. Mirë, po vërtet tentojmë ti balansojmë gjërat. Nuk kemi vetëm recitale pianistike, edhe pse festivali ynë e ka fokusin në instrumentin e pianos. Instrumenti pianos e din sigurisht edhe ti që është shumë i adhuruar edhe të rinjt, edhe të fëmijët. Përndryshe është një instrument që është shumë i dashur për të gjithë, ka edhe njerëz cilët nuk janë profesionistë, po kanë dëshirë të luajnë, të dinë të luajnë. Dhe përgjithja e tyre pak është bërë problematike për shkak se kostot e five, honorareve janë bukur të mdhaja. Do me thonë, edhe e dyta, disa nga njerëz me cilët une kam kontakt dhe njofë, nuk mundemi ende t'i ftojmë, sepse kërkohet instrument si të sortë. Do me thonë, ne i kemi në dispozicion disa Yamaha, disa instrumente cilat na po i zhvillojmë festivalin tonë, mirë po. Për shembull, e kemi pas këtë problemin e pikrisht e interpretimit të Sergej Rachmaninov koncertit, cili do të mbahet më 29 maj, që nuk kemi instrument në cilin ishte dasht me luajtur. Ashtu që do të jurohemi të përdorim instrumente cilat janë në salën e kuqe, por në parim duhet kjetë stembej i madh të masis D, i cili është i vetëm instrument i cili mund t'i përgjigjet kërkesave teknike, tingullore dhe përgjithësi kapacitetet në cilin mund të luat një koncert i këtil. Ashtu që une kam shumë shpresa që në të ardhmen spaku do të zgjidhen disa çështje, sepse thjesht jemi të gjithë dëshmitarë të një aktiviteti shumë të madhë, të hofshëm edhe në fushën e muzikës klasike në Kosovë dhe programeve cilësore, është më katë mështë bëhet për krahje, edhe më e madhe, edhe pse Ministria e Kulturës, Komuna e Prishtinës, ka qenë gjithmonë me ne, jemi shumë mirë njohës, si vjetë kemi një përkrahje të madhe, nga Swiss Development Corporation, pas të i kemi qëto herë Raiffeisen Bankën e cila pikrisht në sajtë cilësis të programeve ka ofru vetë ndihme dhe më të madhe, do me thonë, posa qërisht për programin e Edu Week, do me thonë, të të rinjve. Ashtu që jemi të knaqër që vërtet me anë të rezultatet na kemi arrit edhe për krahje më të madhe. Vetëm, ndoshta duhet disa festivale të cilat janë dëshmuar si shumë, do me thonë, cilat janë vërtet kapitale dhe qenësore për aktivitetin kulturor në vend, të futin agendën vjetore të, si kur që është, për shumë, Vera e Ohrit. Do me thonë, janë festivale të cilat kanë disa qindra mira budget, përshkak se vetëm në atë mënyrë mund sigurohet çdo gjë, infrastruktura, instrumentet, edhe pse ne jemi dëshmitar që kemi pa vërtet një iniciativë të jashtëzakonshme në drejtim të themelimit edhe të vazhdimit të themelimit edhe etablimit të operës Kosovës, ndihmesa për filharmoninë, renovimi disa ndërtesave që do të filloj si e teatrit, mande iniciativa për salën koncertale, për ndërtimin e saj. Do me thonë, kemi vetëm dëshirë që vërtet të krijohet ajo më shpejt, që mos na ikin kuadrot e talentuara. Ju e dini që